E para qëllimi kryesor që na duhet të arrijmë në Ramazan, e në bazë të kësaj njohuri duhet të fillojmë prej tash përgatitemi është falja e mëkateve. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se ka në hadith në Buhariut, thot Muhamedi alaihi salatu wassalam, hadithin e njohur që ka qenë duke hyrë në minber dhe çdo Ramazan ky kallëzohet ky hadith. Kur ai shkon në parë ka thonë amin, pastaj shkon në dytë amin, pastaj shkon në tretë amin. E ka pyetur sahabët, ja Rasulullah, ke bërë diçka që se ke pas zënat me bë? Dhe ke thonë disa fjalë që zakonisht nuk i ke thonë. Thot pejgamberi po është e vërtet Xhibrili dhe i bëri disa dua të caktuara dhe në pasojë duaje i dërguari sallallahu alaihi wasallam tha amin. Jena për këtyre duave ka të bëjë me temën tonë të sotme, ku Xhibrili ka thonë, do thot raghima anfu mri'in adraka Ramadan wa lam yughfar lahu. U përshnoft edhe u nënçmoft, u përbust jashtë mëshirës Allahu qoft, çka duhet të për këtë shprehje i përfil, i tolerant dhe i ban fjalë raghima anfu mri'in, që ka në hadith përkan, kështu ai që arrin Ramazanin nuk i falen gjunat. Ka thonë përse amin. Don një qëllim esencial në Ramazan është më të fal gjunat. Duhet më të fal gjunat. Dhe duhet më bëj gati për çdo gjunat. Po çush më e bë kësaj pune? Çush më bëj gati më fal gjunat në Ramazan. Allahu xhalla wala thot në Kur'an, në surën Hujurat, "Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Allahu thot ai që nuk pendohet o zullumçar. Çush pretë që zullumçarit më i ra rahmeti për mi atë. Zullumçari veç pret lahnet dhe goditja, s'pret rahmet. E Allah dhëtë kush nuk pendohet, fa ulaika humuz zalimun. Ata janë zullumçar. A në qysh këna mundësina me u bo gati për të në u falë mëkatet në Ramazan? Qysh? Se në të folë për marit një qëllim, dhe endës kemi hi, du të mu bo gati që kur tim Ramazan bajegi për para me esme dhe ti qëllimi. Kjo arrijet për mes disa pikave. Në thash, objektive e parë, qëllimi i parë jonë kryesor në Ramazan është më të falë gjunat. Duhet më të falë. Po unë po du më bo gati që në Ramazan më falë gjunat, e që është ki bosh gati. E para, dhe dashën bosh gati, e para. A du që është bosh gati më të falë gjunat në Ramazan? E para që bosh gati është ta shtosh në vetën tënde për ulshmërin dhe nënçmimin dhe përbuzjen për Allahut Azza wa Jall. Qysh ndodh kjo? Tash vllazni është dukar muaj Ramazanit. Ne duhet më na fal gjunat. Gjunat e tuaja kush i den më mirë se Allahu kurkush. Apo tash për më të fal gjunat në Ramazan, thash duhesh me shpeshtu tash vetmin me Allahun Azza wa Jall. Duke edhe në këtë vetëmi detyrat e kryesore për më të falë, një të falë për qëllim më të falë gjunat, detyrat e kryesore është më ullë një qash i vetmuar me Allahun Azza wa Jall, edhe me anis doon me ndi keqardhje të madhe për krejt gjunat që ke bo dhe ishtash i para Zotit të nëpëtën. Të thënë Allah Jalla wala, o Zot, unë e shem kërkushi. Qështu të po, qështu thuj Allah të gjithë. Unë në njëri shumë i keqë. Unë njëri që veç ti manë mu, se unë e s'meritoj me konë me këto. Qështu thuj Allah, të mësuj njerëzve. Se njerëzve keq përdorë, nuk po flasë me Allah, qështu me folë. Po, sari mërzuj Arab, ti ma ke falë, unë e peti më këthy. Unë e peti për du ti ma falë. Unë qësish dialogu të nënçmime, të përbuzës, që nuk të bjenë men, kur të falësh këtë keqe, nuk të bjenë men as një punë e mirë që të e bo. Nga se si kur Zoti Ibn Qayyim rahimullah, sherri më i madh, apo që shtojmë na guri kryesor, që njeri merr në thu, në rrugën e tij te Allahu xhalla wala, është puna e tij e mirë. A kuptuat? Njeri është duke ka Allahu xhalla wala shumë mirë. Merr në thu. Në çka merr në thu? Merr në thu punën e tij të mirë. E çet, nuk u bë këto, edhe këto e kumbo thon. Punë të mira, thotë Ibn Qayyim, qitën për mas. Dhe nuk kthesh më kurrë në thon ato. Përpara i kive gjunat edhe qëllimi ka henis ato. Edhe dhe se qëto nuk qënë që atje, duhet me hje kapëtën. Që kjo është udha dhe të Allahu Gjelle wa Ala. A i tash nuk jenë situatë ku dush mund më në që jara, po në kumbo që shtut,
e kum bo qit mirë, e më kon gjithë mirë, i me kon diku në vend tam, më ti kish grakse punë kështu, atë tash i bën dëgjues si normal me falti mu gjunat. Çështu nuk i falen gjunat kush vet me Zotin çështu. Ose kush mendon çështu. Pika e parë dhe kryesore është, do të çka, me ndi në çmimin për ulën, nevojën e madhe që ki për Allahun xhallahu me ta fal atë. Çështu buosh gati. Nëse shumica e njerëzve vllazni, shumica e njerëzve nuk e adhurojnë Allahun azza xal me ndjenën e varësisë që kanë ndaj tij. Plot njerëz e adhurojnë Allahun xhallahu ala dhe nefsi ty në vazhdimisht sinjalizon se ti çka i tubu kur kush s'po bën atë. Prandaj thotë një ulemave të selefit, çështja fjalë të madhe thotë ky dietar atë. Thotë jam nis për madhru Allahun xhallahu ala dhe në çdo derë që kom trokit për me hy për tek Allahu e kom gjetë një kallabllak të madh të njerëzve para këtyre dyrëve atë. Në dyrë të shumta që janë tek Allahu xhallahu ala. Thotë tek çdo derë që kam shku me trokit, edhe në me hiqet e tek Zoti, thotë i kom gjetë dyrë të plot. Thotë veç në derë kur kom shku skurkus kishin atë javën. Ajo është dera e nënçmimit dhe përbuzës dhe përuljes për Allahut azza xhallahu. Me një vetë me një keq vetën atë. Me shpejt turpin që ki për Allahu subhanahu wa ta'ala. Me ndin vetën tonë se bojë të fali Allahu xhallahu një gjuna, kjo është më e mirë se këtë dynjen me të dhona tonë. Kush hin me që ndjen Ramazan ja fali Allahu gjuna atë. E kuptot? S'po thon kjo përgatitje, ndjeni sa thonë, me përgatitje me thon vetes më filan. A din që gjuna kur e ki bo? Ti e din shumë mirë, Allah e din. Nuk kena të lajka të bo. Jemi ato që të një më mirë se ti tash. Kur i puna, do të ketë pirët me hek apo. Son thash vetmosh, nuk jemi me dikën. Veç ti edhe ai vet apo. I thush vetes apo. A din çto kur e ke bo? E tash më bo Allah më fal. Allahu akbar çabo ato. O Zot, çto ti më fal mu, s'ka më gzimaj më sonë. Do unë s'të shka kush e përjeton që sot begati, falën e mëkateve, i falën mëkatet në Ramazan. Ku e ki gjetë të hoqë, që ku e këmë gjetë? Abdullah ibn Mesudi, radiallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Mesudi, radiallahu ta'ala anhu, ka thonë që shtu të përë. I ka thonë në shokëve të vetë. Po shokëve të e kanë ditë kërë ibn Mesudi, se sot me thonë këtë fjallë, në Allah e kem ditë, në që këtë diçka po banë apëtën. Në njerëz e keq kuptojnë, kur ti e qanë halin apëtën. Ka thonë, lau ta'lamuna dhunubi, me ditë i gjunahet e mija, dy vesrën nga të meja apëtën. Në gjane vetën të ma mirë, Allah. Me ditë i gjunahet e mija, dy vetë nuk rëni me mua. O le hathejtu më të turaba ala rësi, edhe kështë me gjujtë dhejmi kryta me honë, tëm, Zotit më rroftë. O le vaditu, që kja nuk është më nënësie para. Kja i bën Mesudit djetë, apëtëm, se e ka thonë selifi për para këtë. Më nënësie vëllazënjo që kja dytë, apëtëm. Që kja përse na po flasëm shashëm. Ka thonë i bën Mesudit, le vaditu, kësha pas dëshirë shumë, që Allahu xhallahu ala veç një gjuna më fal e pastaj qysh dojnë të më thirrë njerëzit atë. Nëse Allah më fal një gjuna e njerëzit i harrojnë këtë ato që kanë marrë për me ilmin se Abdullah ibn Mesudi jam në ka e njohur, si tush ibn Mesudit e dihet. Ka thonë kisha pas e pastaj edhe Ibn Rautha më thirrë atë, se kom gale më. Rautha rabitën baglës të lopës atë. Tani edhe shumë më thonë se kom gale, veç me di që Allah një gjuna më ka fal atë. Ose ka thonë Ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu në tjetër apëton, kësha pasë që Allah veç një gjuna më falë, e pastaj le të harrohet e prejar dhe jam mos pe kom gale apëton. E kërë kam pyet, pe katën këj qefi jote i madhë për këtë punë, ka thonë nga se Allahu xhallahu ala thot, le maghfiratun min Allahi wa rahma, khairun mimma yajma'un. Allahu për le maghfira, ka arë njësë, një fale për Zoti, wa rahme, edhe një rahmet i Allahut me të prek, Allah kon khairun mimma yajma'un. Është më e mirë se krejt ato që ata tjerë të mbledhin ato. Çfarë mbledhin tjerë? Autoritet, pozit, pushtet, para, keq ka njerëz lakmojnë. Allahu po thot, veç një gjuna me ta falën ty robi jam. Apo është më e mirë se keq e kam japur ty me jallën. A kupton ti këtë punë? Kush me çit kuptim në Ramazan për hari i koft falë gjunave. Ç'ka përgatitje? Me hime këtë parule të Allahu xhallahu, me këtë ndjenjë, me këtë nevojë të madhe që me ta fal veç ai apo. Me ndi. Vazhdimisht, gjithkush për nevi një mëkat të veta, një dobësi të veta. Nuk jem nevojë alhamdulillah me shku më rrëfy para kërkujt. Hiç
me i kallzu çka kem na ose çka shumë. Gjithkusht e din për vetën e tij atë. Mirë po e mira është me koni sinqert. E mira është me koni i vërtet me Allahun xhallahu ala, e mon Allahut në ato vetmi që i cekën në fillim, apo madje me pas mundësi para kësaj vëllazi është mirë, e pas mundësi që ka 2 rekate me shtu natën atë. Edhe në këto 2 rekate kishte me kon shumë mirë që në 2 rekate që kënda natën. Rekatën e parë, edhe kjo këshillë e serive që na kanë dhënë. Rekatën e parë, edhe rekatën e dytë vëllazi të këndoni ajete që e lavdënojnë Allahun azza wa jall dhe tregojnë për sosmërinë e tij, dhe tregojnë madhninë e tij, apo që kur i kënon këto ajete dhe e din çapo kënon, e lexon kuptimin, pastaj në sejdë kallzon çfarë bërllogu jeti, apo çfarë lidhje e madhe. Kur të dyja bashkohen, betohem në Allahun e Madh, nuk mund të paramenu çfarë ndjen e botë atë ato. Veç këto përdojnë ndjen të imanit apo. Lavdënimi suprem i Allahut edhe në çmimi maksimal i vetes apo. Ama në çit njëjtën kohë me kon. Kur të dyja preken, çuditësh çfarë ndjen e përdojnë ato. Merë ajetin për shembull, ajetul kursin këtë na dim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ne kuptimi ato thosh hayyul qayyum, i gjallë, disa në kondorën e tij, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, as nuk e ka kohë, as nuk flan, as nuk lodhet, as fa fuqie këtë qet iman aton. Këtë ka kanë në ajetul kursi aton. Edhe përsëritet ka disa herë el qayyum, la ta'khudhuhu, përsëritet disa herë. Ditë të ngulitet në kokë, në zemër, ti veç vetë je natën me Zotin tënë. Përsëritet vazhdimisht. Deri sot zemra më të mbushet madhështi, madhnim te Allahut azza wa jall. Fillon me ato që s'kan kosmos më të madh se Zoti që ti po i rrin koma ti atë. Pastaj kur shkosh në sejdë, thoshora rababun. Ti je i madh atë. Edhe ti krijesa si unë ki shumë më të mirë se unë atë. Por nuk kam Zot të përveç te atë. Andaj fal me gjunat. Që kjo përdon din, vëzni, të posaçme, gatishmëri të posaçme të hyrjes në njeriu në Ramazan atë. Mjafton me kul huwallahu ahad. Kul huwallahu ahad, veç me ditë kuptimin tamam që duhet. Përsëritet në recat disa herë. Përsëritet. Derisa të fillon me ndi madhnin Allahut azza wa jall. Pastaj kur zgjuar në sejdë, jen edhe formën më për ulse të mundshme që ke pas mos i dikujt më u dorzu, po dhe duke thonë shprehet më nënçmuese për veten tënde që ke pas mos i para dikujt më i thon. Kur të dyja bashkohen, përdojnë ndjen të posaçme që nuk din me shpjeguar çka që ka provuar. Kjo është përgatitje ideale për të falë gjunat në Ramazan. Prandaj ajo që është për ne në Ramazan është projekti i Ramazan është të falen gjunat. Çu përgatitesh me këto që çka deri më tani. Dhe për këtë ka shumë çka më fol ato. Dhe për këtë ka shumë çka më fol. Veç për këtë projekt më fol ka një çka më thon. Por në thar vllazni, unë po kam dëshirë që ti tham disa gjëra të përgjithshme, sa ndoshta na bën stimulim dhe mësim praktik se çu t'ja bëjmë për të punë. E pastaj gjithkush e din pastaj hallin e gjendjen e vet atë.